strukturat e partisë. Kjo është shumë e rëndësishme dhe media këtë duhet të nxjerrë. Kjo është partia demokratike. Jo e komanduar. Jo po komanduar. Ne kemi të drejtë të diskutojmë sepse është diçka jo normale, pra të nxjerrësh gjysmë. Është dhe situata pra tani. Pra çdo vonesë është bërë në dëm të Partisë Demokratike. Duke filluar që nga grupi i themelimit. Ka qenë kjo shqetësim apo frika nga Leda Alibeajt se nuk do t'i fitojë dhe ndoshta këto janë parsit të mundshme. Jo, jo, s'ka lidhje me fitimin. Ka një rezultat më të mirë për atë që bën. Nuk ka lidhje me fitimin. Unë personalisht për shembull do doja që të ishin të gjithë kandidatët dhe do doja që të gjithë merrnin të tregonin që janë njerëz politik, deputetët, strukturat e tjera tjera ato që janë aty në krye të tyre. Dhe në këto momente, sidomos në këto momente të vështira kur jemi në situatë të merrte gjithë secili përgjegjësitë, në parti mos kërkojnë të marrin vetëm privilegje. Kjo është partia tani që duhet që kjo që është fituar deri më tani, kjo që ka dëshmuar deri më tani, një parti legjitime, propre ndimore, që do t'i çojë, kjo do ta çojë vendin drejt zhvillimit evropian. Nuk janë këto, është ajo që ka ndarë Partinë Demokratike sot. Ka ndarë nga grupi tjetër. Është filozofia. Është filozofia. Kush nuk është pro perëndimor? Belindi që ishte në Amerikë deri para pak javësh, kush nuk është pro perëndimor? Po kanë zgjedhur rrugën tjetër pra. Kanë zgjedhur rrugën tjetër, domethënë, janë nuk kanë në kundërshtim se ishin në Amerikë, në takime me kongresmen, takime me senator. Gjatkohës që kanë nuk janë fare në kundërshtim me ata. Ai ka mbledhur dhe ka sulmuar ambasadoren amerikane apo dhe zyrtar të tjerë të lartë europian. Ju të lutem Alinta mbaroj. Mbaroj. Nuk ka pas asnjë reagim. As nga këto emrat që the ti, as nga të tjerë.